Këtë orë na ke përgatit në i paselet, apo në i recitim, ose... Qatë qatë të në përsh? Ndodhi. Ndodhi? Në athuaj. Po, po. Me qenë se ne jemi duke pirë të gjithë, edhe në Rovec, po jo vetëm Rovec. Mira, mund të ngritësh në këmbë të paktën, se... Ok. Rovec përdoret shumë. Ok. Edhe njerë kështë pirë shumë edhe ishte devë. Se bërë top. Edhe niset për shtëpinë vetë, edhe i afrohet derës, po sunë për zë derën kërshyës ishë. Sunë e kapë katë rezin, atë dorësën për me qelë derën. Edhe po vjen një familjarë, thëtë, a mund të ndimoj pak me qelë derën. Tha, për më t'jenë, që se mund është më amoj qëpinë, dhe se për derën të e gjoj vetë, dole.